Ça, je mets ce rose de l'île qui est trit. Mais après, ça n'est pas non plus une croix, c'est comme là. Que tu m'as marqué de croix après. Dis à Trisho, je te parle à toi, de te faire une dame, de te me sentir. Et de te dire kjo është shumë e rrezikshme kjo. Kjo quhet duezvese, apo cytje, apo komplekse të mëdha. Edhe kjo është e formë, hiç nuk ka nevojë nëse të flet koka, apo të flet diçka se s'e ke kryer mirë abdesin, se ke la krajin siç duhet, apo fytyrën, apo durt, apo këmbë, mos gabot kthesh mas këtyre fjalëve, apo këtyre përshpëritjeve, se kjo është shumë e rrezikshme. Na e këna po e ka dëshmune në praktik disa nga shokë tonë të cëtë janë smërbu me këta, gjyten sa që i lodhë dhe i riskapit këto përshpëritje këtë cytje dhe zvezet, sa që i lodhë edhe nëpërnë adhurimin. E ka thuat, ka disa spjegime, kënë se kanë pyti imam Ibn Qayyimin, një njërë që ka posë kësi problematikat mëja, une ka mështumë, sa që ka rrasë, ka thonë, une marë, abdes, uj, nga deti, bile dhe zhyt na, nduke se nuk jam lak. Ka thonë për ty është ngrit, ma nuk ka nevojës me hafa namaz ma dhuru. Te i qmendur, se njëri që është i menqëm, nëse lak uj, së të sjam lak une. Ky së më taman, ky. A që ështu? Ty e lak! Nuk e di jam lak, aja du për zdyti për strejti. Kjo qmenduri. E kena pas një shok, për në njëshme ka pas kushi, a i ka pas probleme tila. A i ku ka marrë abdes nësa gjysore, ka orë nana, baba duke njët mbi kokë. Êshtë la, lare, kështu, gusët, sa që ka thonë nanës, babas nuk jam la. E ka mundu nana, baba. Ujti të hirë, trupit vetë, thotë nuk jam i lak. Kjo është vezvese e rëzikshëm. Nuk duhet amin kushtu rëndësi. Po, fotominja namas, heqë mëse këthe kokër, se shumë është rëzikshëm kjo. Kjo është rrezikshme, cytjen të rrezikshme. Ata duhet të shumë bindje në Allahun, Xhaleshanu, lutë Allahun o Zot, largojmë këto vezvese, këto cytjet, rrim me njerëzit të cilët kanë detyrim të shëndosh plot, ata ta largojmë me emër të Allahut, duke dhënë porosi dhe këshilla, edhe me emër të Allahut lirosh, shumë është rrezikshme kjo. Kjo të lodha, të lodh traskapit,